Ndërkohë, senatorët amerikan Chris Murphy dhe Gary Peters në vizitën zyrtare të tyre në rajon gjatë ditës së sotme janë duke qëndruar në Serbi. Ati janë pritur nga presidenti serb Aleksandar Vučić, me të cilën folën për marrëveshjen me Kosovën. Siç njofton vetë Vučić në Instagram atyre, i ka kërkuar që Kosova të formojë asociacionin siç është nënshkruar në marrëveshjen e Brukselit. Vučić pretendoi se në veçanti Beogradi, që nga fillimi ka treguar seriozitet dhe përgjegjësi në procesin e dialogut, derisa ka akuzuar Kosovën për provokime të vazhdueshme dhe lëvizjeve të shumta të nuancshme, të cilat pengojnë gjetjen e një kompromisi dhe zgjidhjes së qëndrueshme. Ai ka përmendur edhe nismën Ballkani i Hapur si agent të Serbisë për ruajtjen e stabilitetit në rajon përmes ekonomisë. Dërsa, kryeministri i vendit Albin Kurti të mërkurën brëma ka zhvilluar një telefonat me emisarin Gjerman për Ballkanin perëndimor Manuel Sarrazin. Gjatë kësaj telefonate, Kurti ka bërë medije se është theksuar rëndësia e zbatimit të plot, të shpejt dhe të pakushtëzuar të marrëveshjes së lëvizshmërisë të nënshkruar në kuadër të procesit të Berlinit dhe të marrëveshjes bazë dhe aneksit në dialogun e Brukselit.